Sa mandate ke... Një sekundë futëm. Sa mandate ke si kryetar... Tre mandate. Tre mandate. Një kryetar bashkije që... Mos e u thuaj shqiptarëve se do të marrin më shumë inat se për këto. Tu thot një kryetar bashkije që ka bërë 3 fushata, 6 fushata, që nuk di se kush është një person që ka dalë nga burgu apo një grupi i organizuar kriminal në një vend me sa 20 kilometra gjatësie, sa është Durrësi. Nuk e kam njohë kurrë. Po turma mos e thuaj atë. Po mos i flet atëherë 5 herë në 1. Ora si flet një herë 5 herë në një panjor ti. Jo. Çfarë po thua? Po them. Me kapitalin të shpo bosë se... Dhe në vitin 2016, nuk e kam njohë fizikisht. Si flet 5 herë minit pa njohë dhe herë në 6 një zërin... Po të them dhe jepa, në vitin 2000... Një zërin që nuk është zërin jo. Tani bërë flasim apo zë flasim? Po si qenë nga të shpo? Dhe në vitin 2016, nuk e kam njohë ndo njerë fizikisht. Dhe në vitin 2016... Po ka qenë në burë, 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 nuk e kam njohur fizikisht. Ora mfalet mua mos e njoh, si nuk e njeh. E kam njohur si ti jo shumë njerëz në atë qytet. A një? Shumë njerëz. E di që jo vetëm. E ke di që është i dënuar? Që ka qenë i dënuar? Po. Po. Kaq. Edhe Dago, e thash. Edhe një herë pyetja, më naiv jam bot. Si shpjegohet një person që thoni Skasili, ka qenë pjesë e stafit tuaj elektoral? Jo. Ka qenë drejtues në nivelet Partisë Socialiste? Jo. Ka qenë thjesht një njerëz që ka dalë nga burgu. Simpatizant i shpallur për të mbështetur Partinë Socialiste. E kanë nxjerr jashtë nga burgu, fal. E kanë nxjerr jashtë nga burgu se thotë. Fal. Si thatë? S'ka testë partisë nuk ka. Simpatizant i Partisë Socialiste. Stop. Jo, nuk është antarbajzate, nuk është patronazhist. Është vetëm një simpatizant i cili kërkon mbështetjen e Partisë Socialiste. Partisë Socialiste. Në këto zgjedhje. E pra se përpara keni thënë që është i PD-s. Jo, një sekondë. Tani doli PD-s. Do ta ndajm. Çikota, se kur fol. Flas me Abdylaj, keni të arrestuar 4 Abdylaj atje. Po. Dhe po ti ndajm secili, po Jasin Abdyli në 2013 ka qenë mbështetës i Agron Dukës i PD-s. Tani 2013. Astriti nuk ka qenë, po ti di unë tani. Astriti nuk ka qenë, 2013 nuk ka qenë në var. Ka qenë në 2017, Astriti ka qenë mbështetës. E keni autorizuar, ju që në emër tuaj të bëj takime, të kërkoj lista, të bëj të hiqësh njerëz nga puna. Po ska erë, si shpjegohet ai person? Sa nuk ka problemi ti për gjithë, po nuk ka asgjë më një nga puna, ka dalë për të dhënë për prokuroria. Indicia, përderisa ai e ka thënë është që ka bërë. Nëse prokuroria thotë se sheh asnjëri nga puna në rregull, për momentin kemi këtë indicie. Sa po tha që i njeh historinë edhe të votimeve, e njeh shumë mirë. Të 2013-s tash. Nga 2013, pra do thotë që i njeh shumë mirë. Po ti ke 12 vjet, më shpjegoj. Po ti ke 12 vjet, vetë thash që i njeh. Po ti më thua që nuk e njeh. Kur thash ti që i njeh? Kam parë se jam naiv. Dako jam naiv. Me çfarë statusi? Di historinë e çdo qytetari Durrës. Bravo, këtë po them dhun. Historia di çdo qytetar. Dako, se kesh vit. Si shpjegohet? Por më jep të përgjigje. Jam dakord. Se fizikisht të ta thash. Nuk e kam njohur deri në fjalë. Nuk e kam njohur as pjesë historisë potencialin për bler vota. Dako, më shkruan çdo qytetar. Nuk kanë vlerë vota. Jam naive në botë. Nuk kanë bler vota. Si ka bler vota? Nuk kanë bler vota. Me ato nuk reziton bler vota. Ata kërkojnë të mbështesin. Për bën fushat për fituar. Dako, po ta hapësh telefonin. E shumë njerëz në Shqipëri bëjnë po të njëjtën, bëjnë po të njëjtën. Me dako, me dako, pyetja më naive më dako. Një person që ka dalë nga burgu para 9 muajsh, që s'pas ka asnjë detyrë thonë ju. Ma konfirmoni që s'ka pas asnjë detyrë brenda stafit. Merr kan telefon ty, kryetarin e bashkisë Shiakut, drejt kryetarin e Partisë Socialiste të Shiakut. Caktoni deputetin, po nuk kanë caktuar. Drejtorin e Usjes së Bashkisë. Dhe të gjithë ton si urdhron. Dhe ai ju kërkon llogari, ju cakton agjendën, kur do takoheni, kur do vendoset deputeti. Kërkon fikën gjoba, ky s'ka asgjë. Në asnjë rast nuk ka asnjë problem. Pastaj ne jetojmë në një çmendin se një person që del nga burgu për çrregullime mendore dhe ju bën rreshtore ju të gjithëve, ju thosë urdhron. Po ju thua si urdhron mos. Kur e merr një gjë rreshtore, ai çfarë ka marrë? Po ku e di unë çka ka marrë? Nuk e di çka ka marrë. Unë di çka ka marrë. Nuk është gazeta më e madhe në Europë që thotë ky njeri duket nga toni zërit që këta i rrinë si vartë. Ka një kontradik logike. Kontradika është kjo. Pra një grup kriminal i akuzuar për trafik e kokainë dhe në burg. Zoj Dago thotë që ky grup